Qeveria shqiptare po diskuton hapjen e basteve sportive online pas këmbgulljes së federatave sportive, që e shohin si shpëtimin e vetëm financiar. Kërkesat dhe argumentet erdhën në një dëgjes publike të zhvilluar me praninë e kryeministrit Edi Rama. Drejtori i komanduar i policisë Tonin Vocaj kërkoi rihapjen e basteve sportive, aktiviteti mbyllur 4 vjet më parë përmes mega operacionit fundi i marrëzis. Sugjerojmë rishikimin e ligjit për lojrat e fatit në Republikën e Shqipërisë numër 75 për formalizimin e basteve sportive online, edhe nga fakti që në vende të tjera kjo veprimtari është e lishme. Por pas kësaj kërkese, kryeministri Edi Rama sqaroi se diskutimi po bëhet vetëm për bastet sportive online dhe jo për sallat e lojrave të fatit. Ne nuk do të kthehemi në asnjë mënyrë tek sallat, tek lojrat, tek baterdia e lojrat e fatit. As për baste, as për makineta, as për drejtë, as për shejtan. Vetëmja konsiderat që ne po bëjmë është konsiderata për bastet sportive online. Kreu i ekzekutivit veçoi se nëse do formalizohen bastet, do të jetë me qëllimin e vetëm që të ardhurat të shkojnë në funksion të sportit dhe kulturës. Flasin për pamundësi për ta frenuar dhe për krijimin e një kanali përfitimesh jashtë kanalit legal dhe për vajtjen e përfitimeve në portofole të zeza, këto të ardhura të shkojnë për sportin, për kulturën dhe për rinin. Por rikthimi kërkon rivendosjen e rregullave strikte. Kryeministri veçoi se hapja do të bëhet vetëm përmes kompanive ndërkombëtare. Përfaqësuesit e federatave sportive arsyetuan kërkesën për hapje. Ne kemi mundësi me këto të ardhurat dytësore që mos i kërkojmë buxhetit shtetit gjithmonë lëmosh. Kemi parë që bastet sportive luajnë gjithë botën. Padyshim me rregulla. Kemi menduar si një burim financimi që mund ketë për sportin. Por si do funksionoj, drejtori i lojrave të fatit, Gjani Çakuli, ka treguar rrugën që do të ndiqet për të luajtur në bastet sportive online. Nëse do bëhet kjo dhe nëse do bëhet online, është shumë e kollajse. Ti të regjistrohesh, do futesh një kartë ID. ID-ja do jetë në kohë reale. Parashikojmë që të ardhurat të dyfishohen nga kjo fushë, duke qenë se çdo transaksion sot do monitorohet online. Nga 50 milion rreth afërsisht që kanë qënë, ne parashikojmë që të shkojnë 100 milion të ardhurat për shtetë vetëm nga ky sektor.